Kapat i kanë krejt 1100 euro, menoj, tash një kategori që ka unë e një, luksin e bojnë ma shumë ato, se sa ne vendosësit, se ne këtu kemi mujna edhe me 10 euro me bo një kombinim, atje nështë nuk është kjo mundësi, përveç se garderoba e dorës së dytë. Mirë po për luks, nëse folim, është gratë e diasporës, e kanë edhe standardin e jetës ma të lartë. Edhe janë fokusu ma shumë te udhëtimet të luksi. A diçka na dina, ato e kam parën, a na dina ma mirë. Po, do me thonë që na po bojna luks ma shumë, se luksi është kur te e shijon edhe e bën. Nuk është veç me i pas kushtet, se Jo, nuk është se ai luks. une rreth Ato jam veç i që jetojnë jashtë. E kanë standardin e nalt, E nalt. edhe pagat e nalta, edhe Po ti ja kur ki mrin pare edhe nuk bën kanë luks, mo sene kur ma- ki pare nuk bën kanë luks, kur s'ki s'bën, Jo, në të shtëpia, na që ta shqiptar vonin. patëm s'patëm Dim pare, me na bo. mbojna luks. Unë po them ne vendosi se dim. A e ke po që thonë, a u ma mirë me pas a me dit? Gjithmonë Valla që ka Qëre, mirë me na ditë se tash me pas. jena Është dalë ma mirë jashtë me edhe pas a me i, ditë. ku jena kanë edhe i kena pa mënyrën e jetesës qysh e bojnë. Që ata Mënyrën që e jam jetesës kanë edhe e kom e pa, kanë po tham. shumë të thjesht, krejt, patën s'patën pare, me standardet nalta ato, ta mënyrën e jetesës jashtë e bojnë shumë të thjesht, nuk dalin, nuk lyhen, nuk ndreqen, vinë me një pushim edhe qaj është me pas luks, luks nuk është me shku 7 ditë javës në punë edhe shko te shtëpia flej. Ato Jo. është veç me Po, fitu Blerdina, po, dalin për edhe shembull, vende tjera në sepse, rrinë në po, për shembull, sa herë që vinë në Kosovë, Po, të unë e diasporës, ceka ma herët. normalisht që bojnë luks. Një herë dhe sepse dy herë atje, vetë e bojnë. Këto është ndryshe nëse të kushton një dorë 20 euro dhe është ndryshe atje që të kushton 70 Po, euro. e bojnë që atë Kjo lukse i bie që O, Agnesa, ato i kanë rrogat e kanë Ma të dihet Prap diferenca luksin e e bojnë madhe. Kur ato vinë me se sa çmime të Kosovës, aty me ju duket hajgare. Po, edhe e normal si që ato zonja një herë dy kanë me Dafina bo po që atë thot, luks. esenca Ama na është jena na të fol për dim, luksin, mu knoq me pak. Se na edhe na ne shqiptar kur dim- po dalim me ne bojna dim luksin. mu knoq me pak. Ani qyshe që Se ta na shkupi u ka dy ditë imponu, Malta, Venedik, neve na Rom, po imponohet kënaqem. Po, që përditshmëria, bojna neve na luks. imponohet Si me pak, si me shumë bojna luks. Neve na imponohet përditshmëria mu dok mirë çdo ditë. Atje dokën bukur, Jo, vlla, thjesht, po edhe nuk na shtrajt. imponohet, a Dafina dojna Imponohet, vetë mu dok mirë, mu më edhe imponohet poster. çdo ditë, po edhe kam vetë karakterin që kam qef mu kuru çdo ditë vet. Po edhe është imponim se ti në televizion s'u ndel me trenirka, s'u ndel Po pa për shembull, lidhje. kush Ti blen veshjes. më shumë çanta luksoze, Jo, më prej më të diaspora, shtrejtave, diaspora. veshje Qyre, firmato senet. më shumë. A Kush nga diaspora, këto, sepse ne po e dim që për një kafe, për një drejt,